Pas një viti, një muaj dhe një jave, Megan Memeli ka vendosur të tërhiqet nga drejtimi i skuadrës së Skënderbeut. Në një situatë as pak të mirë për skuadrën korçare, e cila ndodhet në fund të klasifikimit të Abisnet Superiores, me 3 fitore, 8 barazime dhe 13 humbje pas 24 javësh kampionat. Ka qenë një vendim personalisht im, mbas një, le të themi, mori rezultatesh negative. Pesha më e madhe rëndon të trajneri. Mendova që ta hap rrugën edhe mos bëhem bar për klubin, për tifozët edhe për lojtarët. Nëse do të jemi sklever të postit tonë, atëherë u mbasim edhe vlerat si njerëz edhe si trajnerë. Vitin e kaluar bëri një mrekulli me këtë skuadër me 9 fitore, 4 barazime dhe 9 humbje, duke i shpëtuar rënies nga kategoria. Këtë herë dukesh të largohesh disi dorzuar. A ka shanse të shpëtosh Skënderbeu rënies nga kategoria këtë herë? Një komunikimi që kam pasur me drejtuesit e klubit që është momenti që të vijë dikush që të përmirësojë gjërat sepse janë në kohë, që mos të agravojë më tepër sepse mos harojmë që janë edhe 36 pikë në lojë dhe mundësia është jashtëzakonisht e madhe. Është shumë e vështirë, pa diskutim, po mundësia është shumë e madhe. Trajneri i Skënderbeut është Skënder Gega. A keni komunikuar me të? Skënderi është një trajner shumë i mirë. Komunikova dje në telefon, i urova suksese për punën e re, për detyrën. Për mua Skënderbeu ka qenë universiteti më i mirë në këtë piknisje time në karrierë.